Abitare, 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 sono
gjashtë margaritarë, janë dhurat për klasë të parë. Dikur zia të lexoja fare, as në fjalë në apetare. I mbusha fletorit me margaritarë, unë voglushi i klasës së parë. Një pjesë të natës e bëra ditë A, E, U, duke përshkruar. Dhe një herë dora e vogël, më rëshiste, le në letër, da e shtembët pa t'i dalë, herë një shkruaj një herë një tjetër. O sa shumë e mërzitur, ku një shkruaj se shkruaja dot, për mbi fletën bardhoshe, më pikone në pikalot, por një dorë e pute ngrot, kapi letë dorën time, dhe dy duar të sigurtra, shkruaj një ndrit e pagabima. Që ke haruar më dhe të bëndëm? Sot, ku shkonim për shkollë, pëso këse edhe si veri? Që ke haruar më dhe të bëndëm? Që ke haruar në shtëpi? Më zvalë si e lapsi? Më zvalë bojra të këti? Që ke haruar më dhe të bëndëm? Që o këse edhe si veri? Më dhe të bëndëm e gëzduar, asë gjithë kësh haruar. Po ku i ka në gjithoba, gjyshe nuk e... Leti më susara, unë sot do them vjeshën abetare abetare. Abetare abetare, shilë ma djeli në dritare. Lete, lete, bukur, bukur, dora e me sa e lumëtur, atë një faqe këthe një fletë në përshkronja bota vetë. Rrjen në fjallet plokë të në gjua e lashtë e vënditimi në pafshim. Abetare, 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 si ma gjithi në ditare. Liste, liste, bukur, bukur, dora i me sa e bukur, hapë një faqe këthe një fletë, në përshkonja bota vetë, rrjen një fjallë, plotë kuptime, gjua e lashtë e vënditime. Përshëndetje, pravi e dikush më sot dhe lullë me mija që gjithë një plotë lullë dhe në gjyra dikush palë në madhe mamurë nga kravë, po pucët mi hoqë me veshë i sandale, dikush më bëj të letë gogull, daj renda pas lullës, daj rumba në lodër, dikush më thiri, më pisje se erë, daj ishte shtrenka e bukra pranvera. Abetare, abetare, si më djeli në dritare, lete, lete, bukur, bukur, doja ime sa e lumëtur, hap një faj që kthej një fletë, në përshkunja bota vetëve, në fjallë këtë këmbim, gjuhë lasht e vënditur. Abetare, abetare, si më djeli në dritare, lete, lete, e bukur, bukur, dora ime sa e lumëtur, hap një faj që kthej një fletë, në përshkronja bota vetë, vjetë në fjallë këtë këmbim, gjuhë lasht e vënditur. Në mërzët, mos e mërzitur, këtu në fundë duke në pritur, jo mërzitur, nuk jam fare, me ju isha në abetare, dhe në vëte zemra maj, ku në vini dal nga dal, dhe për okre, në përfja, si për bardat në përfan, zhë maj zhë, në prifte mbara, shkroj për shkroj, ma shtë për pare. E dhe vogër, lak në qel, dhe vogër, lak në qel, duket por si zja në pyll, si për dhe jo, lak që ndro, dhida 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 lo, Nisku i djelit kur përëndo, në të hiren e lësho, dhe vete e zbulo, dhe da dhita dhizolo. Vjersha të dolohet, harabeli, zonë gjë bogën harabeli, shpar kërko në përzabel, po kërko i pakur shim, për harabelin të voglin tim. U të pësehem në kole, a i më pret me shumë hare. Për ushtimin të të regoj, a i me kuzje dhe të më mbuloj. Për qëndetja, unë jam si Darqe Hdula, janë në klasën e barbë, në mësuse Aurorën Lukaj. Unë sot kam fesën e abetares, edhe kam përgjellur dë vjersa. Abetare for të dua, me ato shkonjët të tua, dora i me anësua, mundje i me undëqua, se të një mundi të lexoj. Shkoj bukur, recitoj. Shkronja që unë kam zgjedhur është shkronja së, nësë fillon në simpatia. Qeshet buza, pikë qërqia, shkronja së ka bil të ho, këtë të gjithë e dinu në shkollë. Përshëndetje, jemi i më Shana Mehometi, unë jam në klasën e para B, unë kam zgjedhur shkronjën H, sepse emrin Hana mua mami ma kam vënë, prandaj zgjodha edhe vjershin e Hënës. Hëna, o hëna, hëna ime, unë e ti një emër kemi, emrin Hëna mua mami ma ka vënë, po ti emrin ku e more, emrin Hëna mua njëzë dhe tokë ma kam vënë. Motra jemi, motra nuk jemi, unë ka motra plot në qelë, jam aty ua keni vënë.
Mirupafshim. Unë jam Mia, më shikoni në këtë fest të më nderoni. Jam e lehtë për të shkruar, jam e lehtë për të lexuar. Jam e bukur si një flutur. Unë ju dua dhe ju më doni dhe kur mos më ngatëroni. Jam Anuari, më gjithë të më shkupin të më qikë. Shkronja të buka në zënjarë, të vogla të më dësi shtoj zvale. Buka i futa në vale për të librimi para abetar. Abetar, librimi para, onë që mund të të kemë prane. Pa dushim ti e mbetëresha, në zemrën ti me të të jesha, dhe nga klasa jo në parë, nga hera kurorën do të mbashë. Abetar, me a fillua, me zhën baruam. Shkruajt e alfabeta ty i mësuam në gjdo klasë që do të shkojmë, tri vete që shkruajnë të saj dhe në shëqyre. Një që është numri parë, një që vezeria u bën miq për jetë. Kur i në të të bashkë, formojnë në në një. Me që mendje lartësoj, me që zemra në gëzoj, kërën zogë e fluturoj, abetare. Ate lete kukur, kukur, dora i besa e lumtur, havjo ka qenë të një flet, në bërshon një bota fel. Me që mendje lartësoj, me që zemra në gëzoj, kërën zogë e fluturoj, abetare. Abetare. Presin dorën t'i shfletoj, presin syrin t'i letoj, sa për hadharin aty, presin sa për hadharin aty, e ati këndën të dy, sa figura, sa tërgjime, doa të hy në botën time,
cili radhën, sonte ka thot i pari, me hamua, si që më do dhe unë të dua, thot i pari. I dyti, thot i dyti, poshtë në gjam, po unë radhën ku e kam, libra të rinë, radhë radhë, presin dorin që të... Rupi, rupi, që shtë ja e një kubi, pas ka formën e një kubi. A betare shumë të bua, me ato shkonë të tua, dora e me u mësua, me nga i në ndë qua, ka mësua të lezoj, shkuaj bukur e citoj, edhe pinve do u fat, për gëzime sa një malë. Pa që... Më ka mësuar me shumë dashuri të shkruaj e të lexoj. A betare, zemra ime të kam bartë në çantën time, kam vënë hapin shi e borë të arrim së bashku në shkollë, bashkë me shkronjat, fjalë e rrokje, si familja rreth një sofre. Një nga një faqe e mbëlltuar, ABC-n e përfunduam, 36 margaritar, janë dhurat për klasë të parë. Dikur zdia të lexoja fare, as në fjalë në abetare, i mbusha fletorit me margaritar. Unë vogëlusha e klasës së parë. Një pjesë të natës e bëra ditë, a e u duke përshpërit, mirë pafshim. Nëna. Një herë, Nora takoj një zana dhe usta nga bukuria e saj. Zana mos e qesi dhe e pyeti, po gëlluze, a kjo pa më të bukur se unë? Ti e shumë e bukur, po më të bukur se ti, është nëna ime. Një herë tjetër, tek një fus plot me lule, pa një bletë që blidhte nektar. Nuk u lodhe e pyeti, jo sepse unë jam punëtorja më e madhe. Në botë, ka bon, ti nuk e një në nëntime. Një mëngjes, një rezetjeti rënë jashtë të kune në estezio, e pyeti, vëgëlluse, a këpa më të ndryqë se unë, edhe si nuk ka, janë në sëtu e në nëstime, si një zëk vinë të kratë saj. Hello, friends! Far for a dog around Monday, over the hill and far away. Mommy duck said, quack, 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 brood. For a duck came back, dun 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 dun. For a duck we're off one day, over the hill and far away. Mommy duck said, quack, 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 roo. Free little duck came back, quack, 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 quack. Free little duck we're off one day, over the hill and far away. Mommy duck said, quack, quack, quack. But two little duck came back, quack, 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 quack. Two little duck were off one day, over the hill and far away. Mommy duck said, quack, quack, quack. But one little duck came back, quack, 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 quack. One little duck were off one day, over the hill and far away. Mommy duck said, quack, quack, quack. But one little duck came back, quack, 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 quack. Sigh for a duck were off one day, over the hill and far away. Mommy duck said, quack, quack, quack. But a fire duck came back. Dun, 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 dun. Vite. Recitoj pjesën e damuaj. Ndjur të kutje ka vlamuri. Me shqiponja me të krep. Na e emri më të bukur. Jam shqiptar me besën dhe. Nda e për herë, për zdo fes. Vit me gaf një blus të kutje. Më të mami. Së për qeshur, ti më jesë i lulla kuqe. O gëlla në qekë, duke për si zjanë, në për si për leu të la qëndronë, ziza, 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 onë, disë kujdilit kur përëndonë, në ka hjenë e lëshonë, yli vetën dhe zbulonë, ziza, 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 onë. Ka qështë? Përshëndetje, emri ima shtanë e strefi, vjeshe ime titullohet Alfabete. Alfabete në katrini dhe gjallë gërma. Me ato në shkuam shumë fjallë dhe emra. Aja se para gjyës në vundin sa e mbaruan.
lovale. Dhe me sirë ose tjelar, pësurin bifas elefante, indi lartë në erë sirë, një elefante në shkretë të tira, ku do indi dhe në re, me qëtoj lovale dhe një e.